momentin e pikur Jacqueline Lekatari po fliste për eliminimin e Thea Trifonit dhe po e zgjaste goxha po arrinte të merrte në konsiderat hyrjen e Theas, dinamikat e lojës se si ajo është sillë me një banor apo me një tjetër dhe sigurisht Arber Hajdari në një moment e ndalon dhe ja kthem. Ishte pyetja pse doli Thea dhe jo të analizosh hyrjen edhe deri daljen e Theas. Në ato moment në sall plasin të qeshurët pasi ky moment është bërë mjaft viral në TikTok, Instagram, rrjetet sociale të cilat janë mjaft të përdorura dhe pa diskutim mund të themi gjithashtu se jo vetëm kaq, por Luizi është një ndër banorët i cili këtë gjë pa diskutim që e ka dashur në konsiderat që Thea të dilte nga shtëpia e Big Brother VIP Albania dhe pse nuk do të bënte problem nëse do të kishte dalë Dea Michel. Të treja vajza që ishin në nominim pa diskutim që për Luizin ka qenë një nominim shumë i bukur dhe kushdo që dilte për atë ishte një lojtar më pak kundrejt skuadrës së tij. Ky moment është bërë mjaft viral pasi është komentuar edhe dalja e Thea Trifonit nga opinionistët Jacqueline Lekatari, Arber Hajdari dhe sigurisht banorët e tjerë brenda shtëpisë së Big Brother.